Alvisa në një intervistë ekskluzive rrëfehet për të gjitha zhgënjimet që ka kaluar një pas një, romanca me bashkimin, personat të cilët nuk e kanë mbështetur dhe padyshim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Tek gjërat më të rëndësishme që kanë të bëjnë me Bushin, Alvisa padyshim që vazhdon të mbetet një ndër personazhet më të ndjekur nga showbizi shqiptar. Ajo vazhdon të jetë konkurentja më e ndjekur në rrjetet sociale e këtij sezoni. Lidhja e saj me Bashkimin padyshim që kanë qenë një ndër çiftet e parë për këtë sezon të ri dhe padyshim më të pëlqyer nga publiku shqiptar. Por çfarë thot Alvisa në këtë intervistë të saj? Ajo shprehet shumë e zhgënjur nga shumë personazhe të cilët i kanë ndenjur afër dhe madje kanë futur hundët aty ku nuk i takonte për t'i futur. Madje ajo ka treguar se shumë personazhe ka marrë famë nga Alvisa dhe historia e saj me Bushin, ku tregon se ai nuk ka bërë asgjë tjetër vetëm se ka manipuluar situatën. Gjithashtu ajo flet për romancën me Bashkimin, ku ndihet shumë e plotësuar e dashuruar dhe madje meriton edhe dëshiron një të ardhme goxha të largët me Bashkimin. Ajo e shet jetën e saj në Tiranë, madje mendon se kjo është një nga dëshirat e tij për të qëndruar të dy së bashku.